Që të dërgon lule, çokolata, këto gjëra? Okej, le mos të shkojmë aq larg, por të bëj këto hapat e para dhe këto hapat e para. Problemi se lule dhe çokolata ti blej vetë. Mirë, çunat që po ndiqni Efi në këto momente, tani e kuptuat se çfarë do Efi, që të mos thotë më nuk ka më burra se kjo deklarata tashmë. Nuk është se jam në kërkim, këtë moment dua të merrem vetëm me pjesën e karrierës, por këtë doja ta thoja që ta dëgjonin se është shumë e vërtetë. Mirë, njerëz, ka shumë pyetje, po unë se Time's Up thot aty, po më thon Efi e ka bërë hundën apo jo? Po, e kam bërë dhe unë e kam deklaruar që e kam bërë. Ndjesë se unë nuk e di fare këtë pjesë, po, ja, fansat nuk rrinë dhe më thënë. Po, kam 15 ditë që e kam bërë hundën. Ke bërë një ndërhyrje kirurgjikale? Po. Okej, ishte e nevojshme, po thjesht për ta zbukuruar, nëse mund të aqojmë kështu? Unë e kam pas diçka kompleks të vetja ime, dhe në momentin që e ke kompleks, mendoj se është gjëja më e mirë që të ndihesh më mirë. Nuk jam ndier vërtet mirë, pavarësisht se unë kurrë nuk e kam thënë. Nuk e ke shfaqur. Sepse të gjithë do më shihnin në hund. Okej, ja unë për shkakun të kam parë më parë, nuk ka edhe ke qenë në studion e Shqipëria Live, s'kam kuptuar, edhe tani nuk e shoh ndryshimin, të them të vërtetën, por gjithsesi. Ja, kjo është një gjë shumë e mirë, më pëlqen, pëlqen fare. Nuk e shoh, po të mos ishin. Po të mos ishin mesazhet e njerëzve, domethënë unë nuk do ta kisha kuptuar. Gjithsesi tani ndihesh më mirë apo jo? Pra ndihesh më mirë me veten. Tani se luan. Nuk kam tani më mirë se kaq nuk ka. Tani se luan topi. Okej, Ornel. Jo, jam në rregull. Je në rregull, nuk e bën ndërhyrje, ti nuk e bën ndonjë ndërhyrje. Derisa të bësh edhe ti. Goca, ju uroj shumë suksese në çdo projekt që keni. Mbare mirë çdo gjë, ishte kënaqësi që u kisha në studio. Do doja ta vazhdonim, po kaq është koha televizive për fat të keq.